Si të presësh me shpresë, si të presi me shpresë pas sabotuar të ardhmen tonë apo zgjidhjen më të mirë të një problemi apo pengese me cilën po hasemi. Në studio për të diskutuar me Rudina Bakalli, e cila shërben me Crew International si konsulente globale e strategjisë në Departamentin Digital dhe të Inovacionit të Global Church Movements. Mirë se na erdhe në studio. Mirë se ju gjeta, si gjithmonë kënaqësi. Faleminderit se kishim kohë pa të pasur këtu. Shumë kënaqësi të të kemi Rudina, në fakt sonte të kemi ftuar si autore e blogut shigjet.com, kanë qenë mjaft inkurajuese disa nga postimet më të fundit që ke bërë. Personalisht jam dalur tek një postim që ti ke postuar pasi kaloi viti i ri, pra në fillim të këtij viti, si të presësh me shpresë. Pse pikërisht këtë mesazh, si e kishe në zemër këtë? Ndjesinë e postimit të një mesazhi të tillë. Së pari për mua është kënaqësi shumë e madhe të takoj një nga personat që ndjek blogun edhe që e keni lexuar, keni lexuar postimet, është me të vërtetë kënaqësi shumë e veçantë. Unë në fakt ishte një seri që nisa për vitin e ri dhe ishte në ndritën e një reflektimi mbi atë që kishim dhënë pas. Edhe se çfarë kisha mësuar unë gjatë vitit 2021. Kështu që për mua mësimi gjatë 2021-shit, edhe mendoj që për shumë nga ne ka qenë si të presësh. Jemi gjendur në një pritje shumë të gjatë në rrethana që nuk i kemi patur në kontroll. Shumë nga planet që kemi patur janë prishur, edhe ka qenë përgjithë ka qenë një luftë për të përshtatur, edhe për të pritur për gjërat që edhe nuk i dinim si do të shkonin. Kështu që në këtë kontekst ka qenë edhe ai artikull. Po. Ajo çfarë ti kishe specifikuar është disiplina, pra. Pse është e rëndësishme disiplina, sepse ti ishe ndalur tek ai momenti që ti ulesh edhe reflekton dhe mendon, çfarë ka shkuar mirë, çfarë ka shkuar keq? Po. Kjo në fakt është një praktikë që unë e kam mësuar me kalimin e kohës, sepse si kulturë ne nuk e kemi shumë të nuk e praktikojmë disiplinën ose reflektimin. Domthonë planifikimin. Si kulturë jemi shumë spontane dhe ne më shumë e marrim ditën si të na vi, muajin si të na vi. Bëjmë plane, kemi synime ose kemi ëndra dëshira, por jo që ta copëzojmë në plane ose të mendojmë specifikisht. Kështu që kjo është një praktikë e njohur, sidomos në atë që quhet coaching ose trajnimi, që ti ulesh dhe jam disa pyetje shumë të thjeshta reflektimi që të ndihmojnë që ti të ecësh përpara me më shumë qëllimshmëri dhe të jesh i frytshëm. Edhe shikon, bën një reflektim të javës ose të muajit ose të vitit. Çfarë realizova, çfarë ka shkuar mirë, çfarë mundësish të reja pata, çfarë kisha dëshirë të bëja por nuk e realizova dhe pse, cilat janë pengesat e mia edhe çfarë mundësish më të reja po më hapen për para. Dhe është një ushtrim shumë i mirë, është një praktikë shumë i mirë që të ndihmon jashtë mase, që ti të bësh një vlerësim të real, disi nëse mund të thosha, sepse gjithsesi mbetet subjektiv. Çfarë ke mësuar më shumë gjatë vitit 2021, duke qenë se ishte një vit jo i lehtë për shkak pandemisë? Po, ishte interesant në fakt se 2021-shi, që nga 2020-a, unë dhe familja ime kemi qenë në një tranzicion, unë dhe im shoq, sepse ndruam pozicionin e punës. Kështu që ajo ishte një habesimi për ne, që u dukë që në pozicionin që ishim, ishte viti fundit, 2020-a ishte viti fundit. Edhe komunikuam që ne do të ishim deri në verë të 2020-s, por nuk e kishim të qartë akoma, nuk e dinim ende se ku do ishim tutje. Edhe ju bashkuam ekipit global në një kohë që gjithë organizata po shkonte përmes një ristrukturimi global. Kështu që ishte shumë interesant kaloje nga një tranzicion në duke më i vogël, në një tranzicion shumë herë më të madh edhe na u desh përsëri që të prisnim se çfarë kishte përpara. Kështu që gjatë asaj periudhe, edhe unë e kam trajtuar edhe të shkrimi që në pritje ne na del në pa karakteri dhe na del në pa ajo që kemi në brendi. Sepse në pritje testohet durimi, në pritje testohet frikrat që kemi, në pritje testohet kuptimi që kemi për jetën, ato që vlerësojmë më shumë, nërsa presim është si kur shkundesh edhe është një test. A ke kaluar në jetën tënde me pritjeve të gjata? Si e ke parë Zotin të veprojë ndërsa ke pritur? Ja ka vlerësuar pritje? Po, kam kaluar përmes disa pritjeve të gjata. Mund të them se pari ka qenë beqaria, edhe pse nuk kam pritur aq gjatë, por në brezin tim pritej që një vajzë sa të mbaronte universitetin do të martohej. Unë jam martuar 27 vjeçë, në atë kohë konsiderohej pak një moshë e madhe. Sot nuk konsiderohet, sot është normale që vajzat martohen në një moshë më të pjekur.
Por në atë kohë ishte duhet të prisja sepse unë besoja që duhet të gjeja një bashkëshort me të cilin ndaja të njëjtin besim dhe të njëjtat vlera. Edhe këtë dua ta sqaroj se ndonjëherë njerëzit pyesin pse a duhet të jetë patjetër i të njëjtit besim dhe nuk është një zgjedhje që ti e bën zgjedhje fetare ose preferencë personale, por sa më shumë gjëra të përbashkëta të kesh, aq më mirë është dhe besimi është një nga gjërat më që është më në thelb të njerëzit, edhe që përcakton vlerat e jetës. Po, edhe Bibla, fjala e Zotit thotë. Patjetër që Bibla na thot që drita me errësirën nuk kanë asnjë gjë të përbashkët. Por në atë kohë kishte shumë pak besimtarë, edhe të prisje ishte okay, un po pres me besim, por kisha edhe un ato dëshirat e mia se si e doja njeriu me cilën doja të kaloja jetën. Në Zoti ka qenë shumë besnik dhe më solli për krah një bashkëshort edhe të pashëm, por mbi të gjitha me një karakter ja vlejti të qëndrueshëm, po, patjetër që ja vlejti, pastaj kemi na është dashur të presim për fëmijën e parë, na është dashur të presim për të blerë një shtëpi. Shumë kohë gjatë, edhe mbaj mend sa e vështirë ka qenë edhe sugjerimet që vinin nga njerëzit për të gjetur rrugë të shkurtra. Edhe për ne ai të dy është shumë e qartë që nëse do marrim një vendim të tillë, ne do presim në Zotin, sepse nuk ka gjë më të mirë se sa të marrësh diçka nga Perëndia. Edhe në momentin unë përmenda pak tranzicionet e punës, tani jemi duke pritur për Universitetin e Vajzës. Ajo ka aplikuar në disa universitete të mira dhe është një proces i gjatë. Që ka një, e ndjej në njërë që kam pa durim, sepse nuk e di ku dalim në fund. Edhe gjithmonë pritja lidhet me çfarë do ndodhë në fund, a do më realizohet dëshira. Pa. Sepse nëse ne dim që do marim atë që presim ose kërkojmë, nuk do shqetësojshim, nuk do mirakosëshim. Pra kjo është një tjetër pritja aktualisht pa. Në jetën tënde familjare. Pa. Se gjërat nuk do në aplotsohen me njëherë, kështu që do kalojnë për mes procesit pa, të pritjes. Tjetër. A ka gjëra të mira në procesin e pritjes, plas nga perspektiva e krishterë, si e shikon ti? Po pa tjetër, sepse pritja në vetvete si të krishterë, do flasim tani si të krishterë, pritja bazohet në atë që ne besojmë për Perëndin, kush është Perëndia dhe në premtimet e tij. Ka raste kur Perëndia thret dhe ti e din se çfarë do ndodh, por mund të vonoj, siç ishte rasti i Abrahamit dhe Sarës, kur Perëndia i premtoi një trashëgimtar, ishte e pabesueshme për to, por kalonin kohën, së pari ata than, ne jemi të vjetër në moshë, jemi të kaluar, nuk ka mundësi që të ndodh. Por pastaj ishin duke pritur dhe çfarë bën? Gjetën një zgjidhje. Tanë është e pamundur, atëherë Zoti ka menduar që ndoshta ti të gjesh një grua tjetër dhe ajo i rregulloi shërbtoren e saj dhe patën shumë probleme pikërisht për shkak të asaj rruge të shkurtër. Ajo ndodhi sepse në një farë mënyrë deshën të ndihmonin Perëndin. Nuk besuan që mund të ndodhte një mrekulli, edhe u përpoqën ta zgjidhnin vetë. Kjo solli probleme të tjera. Ka raste të tjera në Bibël dhe siç i kanë përmendur tek ai artikull ose mesazh, është rasti i mbretit Saul që nuk priti dhe te kaloi kompetencat që Perëndia i kishte vënë. Do të thonë ai nga presioni njerëzve, nga presioni luftës, bëri diçka që vetëm një prift mund ta bënte dhe kjo i kushtoi mbretërinë. Ishte rasti i dytë i mosbindjes për Saulin, faktikisht, por që në mënyrë të qartë nxori në pa mungesën e besimit, që ai nuk besonte që Perëndia e mbante fjalën, që Perëndia do kujdesej për të, Perëndia do ta mbronte dhe Perëndia që e ke shtirur në atë rol do t'i jepte edhe suksesin. Edhe mendoj që në thelb nxjerr çfarë besojmë ne në të vërtetë për Perëndin dhe sa e njohim. Po, ti po ju referosh herojve të besimit në Bibël që ata pritën gjatë, por edhe gabuan gjatë pritjes. Po, patjetër. Po, ka disa raste që ato kanë gabuar, në për shkak se gabuan, konsekuencat e tyre ishin shumë të mëdha. Që është një inkurajim për ne pse duhet të presim dhe të qëndrojmë dhe të mos nxitohemi. Sepse kur ti je në presion, o do bësh pishmendje ndrosh mendje, ose do përpiqesh të gjesh një rrugë të dytë ose të tretë për të bërë gjërat ecin më shpejt, sepse nuk ke durim. Nuk ke durim dhe nuk ke besim që do ndodhi ajo gjëja e mirë që ti po e pret dhe e merr situatën në dorë. Tani ka një lloj balance, se ka raste që ti duhet të jesh aktiv, ka raste që duhet të presësh, e ke bërë gjithçka varet nga ty dhe thjesht duhet të presësh me besim në lutje. Gjithmonë në lutje, jo një qëndrim pasiv. Kush janë disa nga gjërat edhe njëherë të mira të pritjes, se ti përmende një nga këto është dhe durimi? Po, patjetër, durimi, po patjetër është pritja është e ëmbël se në fund fare ti merr frytin asaj për cilën pritje. Në gjithë ligjin natyror, për shembull, fermerët, ata nuk është e mbjellin farën sot dhe nesër shkojnë ta korrin. Do presin sepse ka një sezon. Dhe themi nënat, që nga momenti i ngjizjes së një fëmije deri në momentin që ai vjen në jetë, ti ke një pritje të gjatë edhe kalon në disa sfida. Por a ja blen pritja në fund? Patjetër që ja blen. Ai moment kur ti e mban
foshnjën tënde në duar është i paçmuar. Pritja e një sportisti që stërvitet me muaj të tërë për të marrë medaljen, për shumë, a ja vlen gjithë ajo punë, po patjetër që ja vlen. Dhe këtu hyn në punë disiplina ose marrja e një përgjigje lutje. Për shumë, kur ne kemi marrë përgjigjet e lutjeve qoftë për shtëpinë, qoftë për pozicionin e punës, qoftë për raste të tjera, a ja ka vlerëtur? Patjetër që ja ka vlerëtur. Domthonë kur ti shikon në fund atë që Perëndia ka patur për ty, gëzohesh sepse sheh që është për te asaj që ti mund të bëje për veten tënde. Dhe kjo është bukuria e besimit. Po. Dhe si mendon edhe beson Rudina që ndërsa ti pret, kuptohet, ti pret për të bërë vullnetin e Zotit në jetën tënde, mos dalësh jashtë ti vullneti. A beson se Perëndia është duke punuar ndërkohë për të surprizuar atë që po pret dhe beson, për ta manitur? Unë besoj, në fakt, besoj që Perëndisi pëlqejnë surprizat, edhe ka qenë një udhtim shumë interesant në Amerikë, ku fëmijët më kishin dhënë një listë gjatë me gjëra që duhet u blija. Ne ishim shumë të zënë, sepse ishim në një trajnim, edhe ditë për ditë më shkruanin, mami, a shkove, a e bleve, këtë, dhe unë i tosha, nuk kam shkuar akoma, po do shkoj. Ditë për ditë, dhe ka qenë nga dy ditët e fundit në Amerikë, që pata ishte një mëngjes, po lutesha, po mendoja dhe unë diva si kur ishte një bised me Perëndin, si ndihesh kur ti shkone dhe blen këto gjërat për fëmijët e tu? A mërzitesh kur ata të kujtojnë çdo natë? A i natosesh me ta? A ndron mendje që nuk do t'i blesh? Si ndihesh kur shkon atje dhe ti mendon po sa qërish për se cilin fëmi nuk i blen të një të njërë, po ti e din qëfar karamelesh pëlqen, qëfar në gjyre pëlqen, kjo vajsa, unë kam dy vajsa, qëfar në gjyre pëlqen, kjo qëfar në gjyre pëlqen, qëfar modeli qa stili, dhe ishte shumë e qartë për mua që kur unë shkoj, unë mendoj specifikisht për to dhe dua t'i gëzoj, dua t'i kënaqë. Dhe pyetja tjetër ishte si ndihesh kur shkon në shtëpi dhe hap ato valixhe dhe ato shikojnë çfarë u ke sjell. Edhe ishte atëherë pse ti nuk beson që unë jam një ati mirë dhe mund të surprizoj ty, edhe mund të t'jap dhurata të mira. Për mua më ka ndryshuar perspektivën e lutjes, jam prekur shumë dhe kam në ditar, kam shkruar, o Zot, unë lutem, ti e din që unë po pres për një shtëpi. Më pëlqen një shtëpi me shumë dritë, të ketë pamjen e lirë, edhe tjetë e qetë, të ketë këtë. Tani unë nuk po them që nuk duhet të ngrej një teologji që ne, Zot, sepse Zotin nuk është lampa magjike, që ne e shprejmë dëshirat, por që dua të them që ai një dëshirat e zemrës tonë, edhe kushdo që ka ardhur qoftë njërë të vetme në apartamentin tonë, mund të thot që të gjitha gjërat që unë i kam shprehur në lutje janë të realizuara. Zoti ka siguruar për këtë. Zoti ka siguruar dhe ishte një surprizë jashtëmase e bukur. Dhe gjëja tjetër interesante është që kur kemi nënshkruar kontratën, shtëpia është bler në 8 mars. Si për të ndhurat për mua. E pas ke marrë në një ditë shumë specifike. Një ditë shumë specifike dhe ishte më shumë, nuk ishte që ne synuam të blinin në 8 mars, por në 8 mars kishim qelsat e shtëpis dhe më dukë si kur Zoti kishte një sens humori për të në që jo vetëm të dua, jo vetëm mendoj specifikisht, por di edhe të dhuroj në një ditë të veçantë. Më kujtove vargun biblik në Bibel që thotë çdo dhuratë e mirë vjen nga ati dritave. Tamam. Dhe s'ka asgjë të pamundur për Perëndin. Perëndia është besnik, Perëndia është shumë i mirë, Perëndia është pa limit, nuk e kufizon asnjë gjë. Mendoj që ne shpesh vuajmë nga që kemi një pamje shumë të kufizuar për Zotin, një pamje të shtremëruar për të. Prandaj është e rëndësishme që ne ta njohim shkrimin, sepse kur e njohim shkrimin, aty njohim karakterin e Perëndisë. Dhe sa më shumë ta njohim karakterin e tij, është si me një njerëz, me një shoqe. Ti e din për shumë, unë e di që Enela do ta mbaj fjalën. Pse? Sepse Enela e ka provuar veten që është një vajzë që mban fjalën, ose di që Enela do të më ndihmoj, pse? Dhe në fakt e mban fjalën. Po, edhe po. Tamam. Kurse për një person që nuk e mban fjalën, ne jemi, prandaj është në një farë mënyrë mungesa e besimit, quhet mëkat, sepse është fyerje për Perëndin. Në një farë mënyrë ne i themi që ti nuk e mban fjalën, prandaj unë s'mund të zëbes, dhe ky është mëkat. Thuhet që kushdo që i afrohet Perëndis pa besim, bën mëkat. Është e hebrejnë, kështu që është shumë e rëndësishme që ne të kultivojmë besimin, dhe besimin kultivohet duke njohur karakterin e Perëndisë në shkrim. Edhe nga lutja, ushtrimi i lutjes, mendoj që është momenti më i mirë përveç se bisedë me Perëndin, por është dhe momenti ku ne marrim përgjigjet. Kështu që është shumë e rëndësishme të dyja aspektet, shkrimi dhe lutja bashkë. A ke ti një varg biblik specifik nga shkrimi i shenjtë për ata që po presin në shpresë? Janë disa vargje, një është që është i njohur nga gjithë Isaia 40:31, që thotë me siguri të rinjtë e zgjedhur, lodhen dhe mundohen dhe rrëzohen,
por ata që shpresojnë tek Zoti ngrihen me krah, marrin forca të reja, ngrihen me krah si shqiponja. Dhe më pëlqen që thotë të rinjtë e zgjedh me siguri pengojmë dhe rrëzojmë, që do të thotë mos u çudit nëse pengosh dhe rrëzohesh, por kush shpreson në Zotin ose pret në Zotin, ai do ngrihet me krah si shqiponja. Psalmi 27:14 është një tjetër që thotë prit në Zotin, shpreson në Zotin, prit në Zotin. Ka dhe plot bargje të tjera në Bibël në lidhje me pritjen, por këto dy janë që kam shumë për zemër. Si kanë qenë reagimet edhe në rrjetet sociale lidhur me këto postim pra që po flasim, të presësh me shpresë? Pati disa reagime, më shumë miq e mikesh atë mia që shkruan, edhe ajo që më kënaq mua është kur unë postoj diçka, nuk e di tamam se si do pritet, gjithmonë është një risk, është një rrezik që ti e merr përsipër, sepse hap zemrën, unë kam shumë qejf gjithmonë ndaj nga vetja ime, ndaj nga jeta ime, dhe nuk e di, është, kjo është pak praktike rrezikshme, se nuk e di si pritet edhe kur del hapur, por që jam inkurajuar kur kam marrë mesazhe që kanë thënë që ishte fiks për mua, dhe kjo më jep zemër. Kjo më jep zemër, sepse si që thuhet tek, tani nuk më kujtohet tamam për momentin, por që thot me ngushëllimin që kemi marrë të mund të ngushëllojnë të tjerë, është e di korintasit. Kështu që kjo më motivon edhe mua kur shkruaj, që atë që unë kam marrë të mund të inkurajoj të tjerët. Shumë bekim, edhe ke postuar edhe të tjera shkrime në blogun shqigjet.com, unë futem aty dhe i lexoj vazhdimisht, kështu që vazhdo Rudina të postosh e të shkruar, sepse kush e di, ti nuk e di se si, ndoshta diku ti mund, kjo mund t'i shërbeje dhe mund të inkurajoj, qoftë edhe një zemër të vetme. Shumë faleminderit dhe për mua është kënaqësi dhe është gëzim. Faleminderit Rudina, do t'jesh gjithmonë e mirëpritur në studio edhe shumë bekime. Shumë faleminderit për ftesën, gjithashtu do të bëjmë kënaqësi sa herë të mundësia. Faleminderit. Miq, mos u largoni, ne rikthehemi pas pak në studion e programit Familja 7, do të kemi të tjerë të ftuar.